Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të tretë të programit Mirëmëngjes Shqipëri dhe sigurisht shfrytëzojmë rastin të themi mirëmëngjes të gjithë qytetarëve, të cilët sapo janë zgjuar për të vijuar procesin tjetër të ditës. Pa diskutim që dy pjesët e para kanë shërbyer nëpërmjet informacioneve utilitare për gjithë qytetarët, po aq kemi nisur kështu dhe biseda dhe analizat e para. Pjesa e tretë rezervon emocione, tinguj të bukur. Patjetër, patjetër. Mbetemi tashmë tek baleti për t'i dhënë në zë kështu dy të rinjve, të cilët ti thua se talentuar është pak, janë nga më të mirët që kemi. Bëhet fjalë pikërisht për Adela Muçollari Shkurtin, e cila është prima balerinë në teatrin e kombëtar të operës dhe baletit, dhe vlla i saj, i cili është Anxhelo Muçollari, vinë të dy njëkohësisht edhe ai pjesë e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, vinë të dy në studio për të thënë mirëmëngjes dhe për të folur sigurisht për një projekt shumë prestigjios. Ata kanë kohë që merren, kanë muaj që merren. Bëhet fjalë për We Are All Made of Stars. Mirëmëngjes e mirë se erdhët. Mirëmëngjesi dhe mirë se u gjetëm. Pa nisur ato pyetjet specifike, çfarë është ky event kaq madhështor, We Are All Made of Stars? Kujt i dedikohet? I dedikohet të rinjve, jemi të gjithë të përbërë nga yje, dhe pikërisht ka qenë edhe titulli pak më i veçantë, sepse të gjithë artistët kanë nga një yll, që kështu edhe të rinjve, neve kemi zbuluar të gjithë të rinjtë. Ky projekt është gjithë përfshirës, nuk është vetëm për në balet, është balet, kanto, instrument dhe aktrim. Neve kemi udhëtuar në 6 qytete të Shqipërisë, në të cilët kemi bërë audicione dhe workshop, pothuajse kemi 6 muaj që punojmë për këtë projekt, dhe me datë 7 maj në Amfiteatrin e Tiranës, në orën 5 finalizojmë Grand Galan. Ju jeni motre vlla, duket sigur e keni gjetur shumë mirë veten duke punuar dhe me njëri tjetrin, apo jo, Anxhelo? Është vërtet, sa kalon koha, kombinimi jon thellohet më shumë dhe bashkëpunimet rriten. E rëndësishme është që kemi një vizion edhe të njëjtat qëllime dhe kjo është që na bashkon akoma më shumë. Për sa i përket projektit, kemi bërë një fushat shumë të madhe në Shqipëri për zbulimin e talenteve, për zbulimin e yjeve. Dhe me thënë drejtën jemi surprizuar shumë, ka kaluar çdo parashikim, mbi 1000 të rinj talente, brum, shumë talente me të pa investuar, të pa ndihmë nga profesionistët, pa shtëpia kulture, ku mund të shpërfaqen në shumicën e rasteve. Janë bërë her pas here talent show në për televizionet të ndryshme, por ka kaluar kohë tashmë që nuk po i shohim më në për televizionet. Duket sikur këto talente të cilët ekzistojnë nuk po i zbulon më njëri. Kështu që fal projektit tuaj kam përshtypjen që gjërat do të... Është e vërtetë, sepse neve kemi shkuar në çdo qytet të Shqipërisë, dhe kur thoni i kemi mbledhur ne të rinj. Dhe në të vërtetë është një numër i saktë, është 1600 të rinj që janë regjistruar në këtë lloj projekti, por neve kemi përzjedhur, le të themi, 150 për natën finale që do të interpretojnë. Jo se të tjerët nuk janë të talentuar, të tjerë do angazhohen në aktivitetet të tjera, por kemi përzjedhur, le të themi, gjërat më pikante që ato performojnë, dhe është vërtet një rini me plot pasion, edhe pse jo duhet këthyre pak koka dhe një mundësi më shumë për to, sepse gjithmonë neve jemi përqëndruar vetëm në Tiranë, por janë dhe qytetet e tjera që vërtet kanë super talente, edhe me pak mundësi, ma adje duhet teksoj që shumica e talenteve ati edhe janë dhe autodidakt, që do të thotë kanë mësuar kitarën në përmjet YouTube-it, në përmjet tutorialeve, kanë mësuar pianon, që është një pasion shumë e madhë përqëndruar me orë të tëra dhe për të mësuar instrumentin. Edhe vërtet kjo ishte një surprizë për ne, sepse përsa i përket baletit jam dakord, është pak më e thjesht për të mësuar ose për të kopjuar lëvizja, ndërsa për të mësuar notat muzikore ose për të mësuar solfezio është një që shumë e vështirë, dhe vërtet ishin në fëmijë për t'u admiruar dhe janë të rinj plot pasion edhe plot dëshirë. Adela, ju theksua që është një projekt i cili ka marrë një kohë të caktuar prej 6 muajsh për të realizuar dhe për të kornizuar gati në perfekcion. Megjithatë, jeni hasur me sfida dhe vështirësi. Cilat kanë qenë ato? Në fakt, duhet ta theksoj, ky projekt është mundësuar nga Agjencia Kombëtare e Rinisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Sigurisht që ky projekt ka dhe vështirësitë e veta, sepse neve kemi nisur në periudhën nëntor, edhe kemi rrugëtuar në Korçë, në Vlorë, në Shkodër, në Durrës. Në fillim ishte momenti i organizimit pak i vështirë, sepse fëmijët sado që janë shumë të apasionuar, neve bënim audicione në përshkollat të çdo qyteti, dhe më pasaj lidheshim nëpërmjet ka raste edhe nëpërmjet internetit, në të cilën ndiqnim provat, neve shkonim, vinin ato, dhe ishte pak kjo periudha e vështirë në momentin e koordinimit të realizimit të projektit, por falë prindërve, sepse duhet theksuar që prindërit janë një support jashtëzakonshëm i të rinjve, kemi arritur të menaxhojmë të gjithë të rinjt 150 veta për t'i sjellë
në amfiteatrin e Tiranës. Dhe mbedhemi pak këtu. Pikërisht në datën 7 maj do të jetë edhe Grand Galaja në liçenin artificial të Tiranës. Duket një spektakël madhështor për nga përmasa. Do të jenë 150 artistë të vegjël që do të performojnë. Për pjesën e baletit kam përshtypjen nga qenë pak më e lehtë nga ana juaj, duke qenë se jeni profesionistë kësaj fushë dhe i keni ndërtuar numrat besoj në bashkëpunim edhe vet. Po për muzikën, për shkak të vjen fjala tek instrumenti, për numrat të tjerë cilët duan sigurisht një sy tjetër. Domethënë si e keni ndërtuar spektaklin dhe me kë kanë qenë bashkëpunimet? Patjetër, neve për këtë duhet të falenderojmë dhe kompozitorin që kemi në staf, sepse jemi një staf i tërë, është Kristi Bello, i cili ndjek edhe pjesën e kantos dhe të instrumentit. Gjithashtu kemi dhe Dorinën, një aktore shumë të re e cila ndjek dhe pjesën e aktrimit, që kështu është vërtet për të vlerësuar, sepse neve nuk nisëm vetëm unë dhe Anxhelo ne të dy, por nisëm si një ekip për të sjellë dhe për të mësuar të gjithë të rinë për të performuar në skenë. Ndërkohë, sigurisht që do të zhvillohet ky event kaq madhështor, nga ana tjetër, pasi çfarë ndodh pasi të mbaroj ky event? Do të funksionojë ndoshta si një fazë rekrutimi për të kaluar dhe për të identifikuar talentet spikatura për të promovuar më pas? Patjetër, kjo është vetëm fillimi për të startuar me këta fëmijë. Sigurisht që në këtë mbrëmje neve do të shpërndajmë edhe bursa studimi, trajnime, ose Kristi do të bëjë kompozime për të rinjtë për këngën. Për baletin neve do të ofrojmë bursa trajnimi që do të jenë pedagogët e Laskalës dhe Vjenës, që kështu është një mundësi shumë e mirë për të rinjtë. Gjithashtu për ato të cilët trajnohen për moderne ose hip-hop, do tjetë New York Ballet, që i cili meret me pjesën e hip-hopit, që kështu do jetë një sërë, një gamë gjërë për të rinë, dhe do jetë, besoj, një mundësi shumë e mirë për to, edhe për një mundësi promovimi për to. Dhe sigurisht që kjo është vetëm startimi i parë, është vetëm fillimi. Hyrja për gjitha që duan të ndjekin do tjetë e lirë apo me bilet, dhe tjetra, a do të transmitohet në televizion apo jo? Atëherë hyrja do të jetë lirë, sepse neve kemi dhënë mundësinë të gjithë njerëzve që mund të ndjekin këta të rinj, sepse vërtet janë të rinj me shumë talent dhe neve kemi lënë hyrjen të lirë për të gjithë dhe për t'i ofruar vërtet një koncert që ato dinë të dhurojnë show. Janë të rinj që dinë të dhurojnë show. Ndërsa për sa i përket anës mediatike jemi akoma në tentativën e kontratës. Në tentativë. RTSH-ja i bën thirrje radhën televizionit. Edhe në eksperiencën tënde si balerinë i parë në teatrin e operës dhe baletit dhe duke ecur paralel listë edhe me këtë eksperiencë të këtij projekti, sigurisht të rëndësishëm, çfarë do të specifikoje në këto 6 muaj? Zhanrat të cilët do të kenë, pra do të identifikohen talentet, qoftë në balet, po qoftë edhe në pjesën tjetër? Okay, shumë talente kemi specifikuar, 150 që ne kemi përzgjedhur, ka qenë shumë e vështirë, shumë esenciale, ishte pa mundur të përfshinim gjithë regjistruarit. Mendoj që është një mundësi shumë e madhe për të rinë, duke parë rrugtimin tonë, që pse ka qenë shumë i vështirë, gjitja në skenë ka qenë një gjë e pamundur, për këto janë mundësi shumë të harta, dhe njohjet që do bëhen dhe ne kemi kalendar të tërë që po përgatisim për gjithë të rinë të regjistruar, mbas kësaj shfaqje, po mundohemi të bëjmë një kalendar vjetor për gjithë të rinë të seleksionuar gjatë audicioneve. Por e kush e prezanton këtë spektakl? Mund t'ju mund t'i bëjmë një ftesë të hapur. Jo, në fakt, neve kemi menduar që moderimin do t'a bëjnë të rinjt, duke qenë se është një gala. Të rinjemi dhe ne. Po. Unë sa po i kam bjellë. Dhe hapjet do jemi unë, Anxhelo, Kristi, Dorina, gjithë stafi, dhe më pas kemi menduar që të rinjt të moderojmë për të rinjt. Pse jo, mund t'japim një mundësi dhe të rinjve të cilët kanë një elekuencë shumë të mirë për të promovuar. Do të që ju e keni përzgjedhur dhe këtë kategori të rinjsh që kanë këtë lloj aftësie? Po, është e vërtet, neve e kemi zgjedhur, e kemi trajnuar këtë kategori të cilën do bëjnë pjesën e moderimit. Kemi nisur me provat, u bëm rreth një muaj që po asistojmë me provat. Dhe shpresojmë tani që çdo gjë shkojë mirë, janë të rinë plot emocione, duhet të theksuar kjo, dhe vërtet, kur zjohem në mëngjes, shikoj që telefoni im bie deri natën vonë, sepse me zor presin datën 7. Qënë kanë të kompletuar, Flori? Ju urojmë shumë suksese, edhe pse keni zgjedhur prezantuese, s'ka gjë, shumë suksese. Suksese, mos haroni gjithë qytetarët. Se si ftesa është e hapur. Patjetër, do i vim t'ju shohim shumë kënaqësi. Faleminderit. Në 7 maj, ora 17, tek amfiteatri i Tiranës, tek liçeni artificial. Kjo është data. Mbetet për t'u parë patjetër, must see. Ndërkohë, i themi shumë faleminderit dy të ftuarve tanë. Dhe ndërkohë do të shkojmë sigurisht me problematikat që na shqetësojnë më shumë ditë dhe fundi, siç është edhe kriza në bujqësi, duket sikur importet e zarzavateve kanë mësuar rritje 46% në tremujorin e fundit.